Mirëmbrëma të ndëruar shikues, nisim edhe një javë të re të magazinës informative Lajmet e Fundit në televizionin publik. Sonte do të flasim për lajmin se u rështua, apo jo, gabimisht garda ceremoniale FSK-s në ceremoninë organizuar nga ambasada e Gjermanisë dhe ajo e Francës në Prishtinë. Do të analizojmë këtë çështje fillimisht me komandantin e përgjithshëm të Forcës së Sigurisë së Kosovës, Bashkim Jashari dhe me ushtaraku në pension Hysen Gecaj. Ndërsa për zgjedhjet lokale në veri të vendit dhe zhvillimet e tjera që ndërlidhen me veriun, do të bisedojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me Slavisha Petkovicin nga Alianca Demokratike Serbe. Do të sjellim tek ju edhe zhvillimet kryesore të ditës dhe rubrikat e rregullta, por në fillim ju ftojmë të ndiqni titujt kryesor për sonte. Data e zgjedhjeve në katër komunat në veri të vendit, pas konsultave me partitë politike, prezidenti Osmani njoftoi se ato do të mbahen më 18 dhjetor. Krye diplomati Evropian Borrell ia dorëzon Kosovës dhe Serbisë një propozim për dalje nga kriza, thotë se po ballafaqohen me krizën më të rrezikshme që nga viti 2013. Kryeministri Kurti flet në forumin ekonomik të Vienës, thotë se Kosova është e para në rajon sa i përket rritjes ekonomike. 10 persona të arrestuar lidhur me sulmin e djeshëm në Stamboll, autoritetet turke thonë se kanë lidhje me grupet militante kurde. Presidenti Javiosa Osmani, pas përfundimit të konsultimeve me partitë politike dhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ka caktuar 18 dhjetorin datë mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunave Mitrovice Veriu, të Zubin Potok, Leposaviç dhe Zveçan. Udhëzohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i Republikës së Kosovës të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve për kryetar të komunave Mitrovica e Veriu, Zubin Potok, Leposaviç dhe Zveçan në përputhje me këtë vendim dhe ligjin në fuqi, thuhet në vendimin e Presidentes Osmani. Pas takimit me përfaqësues të partive politike, Presidenti Osmani ka potencuar se do t'i drejtojë një kërkesë partnerëve ndërkombëtar për monitorim të zgjedhjeve dhe pjesëmarrje së më të madhe ndërkombëtare në këtë proces zgjedhor, thuhet në njoftimin e zyrës së prezidentes lëshuar në orët e mbrëmjes. Prezidenti Osmani ka theksuar gjithashtu se institucionet e sigurisë do t'i ndërmarrin të gjitha masat në mënyrë që qytetarët pa dallim etnie të ndihen të mbrojtur, të sigurt dhe t'i realizojnë të drejtat e tyre kushtetuese, thuhet më tej në njoftimin për media. Sonte, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi është nisur për në Bruxelles me ftesë të krye diplomatit evropian Josep Borrell, i cili edhe njëherë u ka bërë thirrje të dyja palëve që urgjentisht të gjejnë zgjidhje për targët. Shefi i diplomacisë evropiane po e konsideron situatën aktuale si më serioze në 10 vitet e fundit, andaj kërkon zgjidhje urgjente. Ai po ashtu bëri me dije se Prishtina dhe Beogradi kanë pranuar një propozim duke mos përmendur hollësi. As qeveria e Kosovës nuk ka komentuar sot propozimin e as nuk i është përgjigjur ende shefit të diplomacisë evropiane Borrell. Krye diplomati evropian Josep Borrell, pas mbledhjes me krerët e diplomacisë evropiane, duke ju referuar situatës së krijuar në veri të Kosovës, ka thënë se po ballafaqohen me krizën më të rrezikshme që nga viti 2013. Borrell u bëri thirrje autoriteteve të Kosovës dhe Serbisë që urgjentisht t'i ulin tensionet sepse Kosova dhe Serbia kanë dy rrugë, të vazhdojnë drejt BE-s ose të shkojnë nga e kaluara. Të heqja e serbëve nga institucionet, pra nga policia, nga gjyqësori e të tjera, ka krijuar një vakum në veri të Kosovës, dhe në këtë vakum mund të ndodhe dhe më e keqja. Pra, të dyja palët duhet të shfaqin më shumë fleksibilitet. Mesazhi nga Këshilli i Bashkimit Evropian është i qartë. Na duhet të shohim progres të qartë. Borrell, derisa bëri të ditur se pala kosovare do të shkojë të hënë mbrëma në Bruksel, tha se serbët duhet të kthehen në institucione, ndërsa autoritetet kosovare duhet ta nisin implementimin e asociacionit të komunave serbe. Pala Kosovës do të arri sonte, jam tashmë i gatshëm që ti thras liderët nëse negociatorët arrin të gjejnë një lloj zgjidhje praktike për çështjen e targave para 21 nëntorit. Nuk mund ta përmbushim këtë
nuk mund të arrim këtë datë pa një marveshje, ose do t'jemi në skaj të një eskalimi. Serbët e Kosovës duhet të kthehen në institucione. Autoritetet e Kosovës duhet të shfaqin fleksibilitet për targat e automjeteve dhe të punojnë në implementimin e marveshjes për asociacionin e komunave me shumit serbe. Krye diplomati evropian ka thënë se Kosova dhe Serbia duhet të arrijnë marveshje duke treguar fleksibilitet. Borrell, po ashtu gjatë ditës, ka bërë medije se Brukseli e ka përkatitur një propozim për të zgjidhur situatën në veri, të cilin ua ka dërguar Prishtinës e Beogradit. Këtë propozim ende nuk e ka komentuar qeveria e Kosovës. Lajmeve për zgjedhjet në veri dhe zhvillimeve të tjera atje do t'ju kthehemi pak më vonë, ndërkohë magazinën e vazhdojmë me informacionet të tjera të ditës dhe ndalemi tek lajmi i cili bëri bujë gjatë ditës së sotme. Garda ceremoniale e FSK-s më 11 nëntor ka marrë pjesë në ceremoninë 104 vjetorit të përfundimit të luftës së parë botërore në varrezat e Krishtera në Arbrit të Prishtinës. Por në fotografitë publikuara në Twitter nga ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, u pan ushtarët e FSK-s të rështuar para pllakës për kujtimore të ushtarëve të rënë serb nga vitit 1912-1918. Kjo ceremoni u organizua nga ambasada gjermane dhe ajo franceze në Prishtinë, kurse e pranishëm ishte edhe ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla. Ky lajm nxiti reagimin në vend, ndërkaq Ministria e Mbrojtjes gjatë ditës doli me një reagim duke thënë se pllakat për kujtimore të rënëve të këtyre dy kombeve janë të vendosur në një hapësirë të përbashkët me pllakën e të rënëve serb në vitet 1912-1918, por që si ngjarje në periudhë kohore e as në aktivitetin në fjalë nuk kanë asnjë lidhje. Theksojmë edhe njëherë se togu i gardës ceremoniale ka marrë pjesë si formacion mbështetës i ambasadës franceze nën organizimin e tyre me qëllim nderimin e ushtarëve të rënë francez dhe gjerman, thuhet në reagimin e Ministrisë së Mbrojtjes. E për ngjarjen që u bë lajm sa i përket rështimit të FSK-s, ka reaguar gjatë ditës edhe Ministria e Mbrojtjes, e cila ka mohuar lajmin, duke thënë se pozicionimi fizik i gardës është imponuar nga pozita e pllakave përkujtimore, por cila është e vërteta rreth kësaj ngjarje dhe çfarë realisht ka ndodhur? Do të flasim tani përmes një lidhje të drejtë për drejtë telefonike me komandantin e përgjithshëm të FSK-s, General Lejtnant Bashkim Jashari. General, mirëmbrëma dhe faleminderit që na u bashkove tek lajmet e fundit. Si komandant i ushtrisë, cili është qarimi që ju jepni për shikuesit e televizionit publik lidhur me këtë lajm që u përfol shumë në media gjatë ditës? Cila është e vërteta? Mendoj që këta komandant madhe ka qëtë të ceremoni organizohet për e ambasadës franceze dhe të fonën, për shkak pa të kemë në ndërkontorët, jemi ftu edhe ne, i berë të forëtës Kosovës edhe të mene. Po një ashtu jam të ceremonial në i forëtës sigurisë Kosovës. Dhe tak të rendre të ustarak dhe francezë dhe gjerman, neve i më morë të njështë në ndërim, në ndërim të të rendre ustarak gjerman dhe francezë. Po kur që si të rendre të rendre. A u rështua gabim garda ceremoniale e FSK-s, apo çfarë ndodhi me që në fotografi që kanë qarkulluar në përmedia, shihet që ata janë rështuar pranë bustit ku janë emrat e ushtarëve sërbë? Se dojnë me qenë objekt, kjo e shetë të gjitha bloka, tërve teren dhe ushtarak gjerman, po edhe francez, po edhe ata ty në sërbë, janë të njëjtën më blatu, edhe janë shumë ofën njëri tjetëri, edhe ka qenë problem, vendosja e ushtarakëve ceremoniale. Zotë Jashari, a ka mundur të shmanget ky incident nëse mund të quhet si i tillë dhe kush gaboi në këtë rast? A gaboi protokolli apo kush e bëri gabimin, si dhe a mund të marrë dikush përgjegjësi për këtë që ndodhi pasi që nuk është ngjarje për ta kaluar kaq lehtë me një sqarim që pllakat janë afër njëra tjetrës? Ju e shihni nëse doni me qenë objekt. Prapë të thamë që ato blokat janë shumë ofër, edhe ceremonia është organizu, edhe është nderu, edhe pej ushtarakëve të mi,
përndirë të ushtarakve francez dhe german. Nëse dikush duhet marë përgjithi, jam unaj, se jam komandant i Forcës Sigurisë dhe unë marë përgjithi për që shka. Po, dini sikur, ju, e si të mështë qytetarë të Republikës Kosovës, nuk ka të bëj me terenet sërbë, ka të bëj me ceremonin që është organizu edhe me stesh të ambasatës franceze edhe gjermone. Ky është realiteti. Kjo është që neve kemi qenë pjesëmarë në atë ceremoni. Pyshë, ne i ftojmë ata për ceremoni tona, ashtu në ka ftu edhe ata neve. A ishte gabim dhe a ka mundër të shmangët kjo, zotëri Ashari? Nuk më i thamë që në tardhmen nuk do të bojmë mandryshe dhe nuk do të analizojmë mandryshe pjesëmarën qoftë ose dhe mos pjesëmarën. Mirë, nëse nuk e pyetje tjetër atën? Jo, ishte mjaftueshëm sqaru se ajo që për mua është lajmë, zotë Jashari, është që ju jeni gati ta merrni përgjegjësi nëse ka vend për të marrë përgjegjësi dikush për këtë që ka ndodhur, pasi që po themi prap që me gjithatë fakti që pjestarët e FSK-s, uniforme e FSK-s shihet, e rështuar afër një plake ku ka të rënë sërb, natyrisht që kanë gjallur reagime dhe ka bërë që tjetë lajmë kryesor gjatë ditës. Veçanti, këtyre ditë vartohen kur kemi një situatë më të tensionuar ndërmjet Kosovës dhe Sërbisë dhe pikrisht në këto ditë shihet uniforme e FSK-s tek busti ku janë edhe emrat e ushtarëve sërbë. Ndoshta kjo edhe kanë nxitur një reagim të madh, siç është parë sot në media dhe është komentuar gjithandej edhe nga shoqëria civile. Komandant, ne falenderojmë për sqarimin që bëhet për shikuesit e televizionit publik dhe shpresojmë që të mos dëmtohet në asnjë rrethon imazhi i Forcës së Sigurisë të Kosovës. As nuk është dëmtuar, as nuk do të dëmtohet asnjëherë. FSK-ja është institucioni më i besueshëm në Republikën e Kosovës. Edhe kështu do të vazhdojnë edhe me tutje. Unë ju falenderoj juve. Edhe i garantoj që qytetarët e Republikës se vetëm një rrugë kemë, për para edhe avancim s'ka tjetër. Shumë faleminderit për këtë bisedë, zotëri Ashari, sukses në punën tuaj. Faleminderit gjithashtu dhe juve. Natën e mirë. Sqarimi i komandantit të FSK-s është që ka ndodhur një keqkuptim për shkak të vendosjes së pllakave. Kishte bënte me lokacionin, sepse siç e tha generali janë shumë afër dhe pastaj është pa edhe në fotografi që pjesëtarët e FSK-s janë gjendur në një farë forme aksidentalisht para atyre emrave në pllak. Megjithatë, se a ka mundur të shmanget një gjë e tillë dhe si duhet të veprohet në situata të tilla kur kemi një pozicion gjeografik ose fizik, le të themi, të papërshtatshëm për ta kryer punën në garda e nderit, do të mësojmë më shumë detaje nga një bisedë e drejtë për drejtë që tani kolegu Ahmet Maholli do ta zhvillojë me ushtarakun në pension, zotrin Hysen Gecaj. Ahmet, të përshëndesim nga studio dhe pa humbur kohë u kalojmë linjën atje ku ndodheni tani. Po, përshëndetje për ju, për temën të cilën e paralajmëruat, do të flasim me kolonel Hysen Gecaj, ushtarak në pension. Zotri Gecaj, si e keni parë rrështimin e pjesëtarëve të FSK-s në ngjarjen e organizuar nga ambasada gjermane dhe franceze me rastin e përfundimit të 104 vjetorit të luftës së parë botërore? Po të rastin me parë në për disa media ku ishte pasqyruar për mes fotove në shumë të në raste, sepse në i filmim nuk kam pa, mirë po nga ajo që dukej, aty nuk dukej edhe aqë bukur, mirë po jo me fajnë e FSK-s, këtu duhet jemi qartë. Jo përshkak se unë jam vetë ushtarak dhe kam qenë dikur pjesë e FSK-s, mirë po do të thosha që me njëherë ashtë mirë të qarohet për teleshikust se Ministria Mbrojtjes e gjësesh dikur Ministria FSK-s tash Ministria Mbrojtjes ka zyrën e vetë të protokollit e cila koordinon në këto raste me zyrët, në këtë rast me zyrën e ambasadës, do më thome, ambasadën franceze, edhe ata ka një zyrë të tilë të ngjajshme të vetën, dhe këto dy protokolle merën vesh për eventin që do të zhvillohet. Sigurisht të dytë bashkarisht është dash që të shkojnë në vendin ku do të zhvillohi kjo ngjarje, ta shohin vendin, ta vlerësojnë dhe të merën vesh se si do të bëhet rrëdhitja edhe e mosafirve, po në këtë rast po flasim për ushtarët edhe e ushtarëve. A ka mundur të shmanget një gjë e tillë?
duke që aty ka qenë pak e vështirë të shmonge diçka e tillë për shkak se ajo ishte një kompleks pothuajse i përbashkët i lapidarëve të ushtarëve serb të vrarë në atë luftë, po ashtu francezëve dhe gjermanëve. Kështu që fizikisht ishte bukur e komplikume, mirë po sigurisht që ka pas mundësi. Tani prej këtij kondi, si shikues pasiv i kësaj ngjarje, mund edhe të gaboj, mirë po mendoj që ka pas hapsinë që të vitohet kjo pengesë, edhe të mos lejohet që njëna palë apo njëni rresht i ushtarëve të jetë në skajnë ku ishte në pamje shije në fotografi lapidari i ushtarëve të vramë sërb në luftën e parë botënore. Po ashtu kjo ndoshta ka pas mundësi të shmanget edhe duke mbuluat pjesë me diçka që të mos duket në sfond, por të shifën vetëm ajo pjesa ku i takon pjesës të ushtarëve francezë dhe ushtarëve gjermanë. Me gjithëse në disa fotografi jam mundu me pa dalimet, me vrejt dalimet dhe me kuptu realisht qka ka ndohë, shihet që edhe ata në vendin ku kanë qenë aty prezent, janë mundu me ju shmong këti ekscesit vogël, duke shku pak ma djahtë asanej, karshi përmendoreve apo lapidarit francezë dhe gjerman, në mënyrë që ti largohen pak këti sërbë. Po fotot kapin gjithçka që ka para vetës edhe ajo t'len për shtypjen si kur ushtarët e FSK-s kanë bënë ndërim edhe ushtarëve sërbë në këtë rast. Kjo me gjithat bëri buj nëse mund t'a quajmë, ashtu u bë lajmë kjo tem në mbar medjet? Po, është bë lajmë dhe sigurisht rastet e tila japin dikujt mundësin për t'bë lajmë. Ndoshta dikuj jo me qëllim të keq, mirë po prej dëshirës për me pa diçka ma mirë, po ka dhe të tilë që qëllimisht edhe i rrisin këto gjona, i zmadhojnë pak ma tepër, sepse si që thash në fillim, është dash që zyra e protokollit e Ministrisë Mbrojtjes dhe ambasadës franceze të koordinojnë bashkë edhe me komandantin e togut ceremoniali cili është dash me qenë prezent. Por unë këtu në fakt e shoj edhe një pjesë tjetër të fajtë dhe të përgjegjësisë, sepse aty ka edhe ministrat të Republikës të Kosovës të cilët bojnë nderime, bojnë homazhe në këtë rast dhe është dashur që edhe ata me personelin e vetë me pas parasysh këtë çështje edhe nashta në momentin e fundit të evitojnë një ekses të tillë. Mirë po, kjo nuk ka ndodhë dhe ja që tani spekulohet me gjithë ngjarjen, po thamë spekulohet sepse vetëm fotografi që ka i kemi pa nuk flasin shumë sa duhet për rastin, ato në japin neve një pamje qëfar na dojmë me pa, por të e njoft pak procedurën dhe protokollin se si zhvillohen gjarjet, atëherë thëmë se FSK-ja nuk është ajo që kanë këtë rast përgjësi, po përgjësia bjen bi strukturat vendimarsën këtë rast edhe politiket cilat kanë vendosë që FSK-ën ta angazhojnë këtë ceremoni. Natyrisht dihet që komandanti i FSK-s komandon me forcën, mirë po komandanti nuk mund të jetë prezent në secilin vend. Ai thjesht me urdhrin e ministrisë apo vendimin e ministrisë e ka leju togun ceremonial që të marrë pjesë në këtë ngjarje, edhe aty përgjegjësia bjen mbi zyret e protokolleve të ministrisë dhe ambasadës franceze në Kosovë, me pjesën e shtetit të Republikës të Kosovës e cila i ka bo këto koordinime atës edhe përmes Ministrisë Mbrojtjes. Mendoj që kjo nuk do të politizohet shumë mirë, po na kemi përgjirje, po them ne, kushtimisht, që ka njëherë t'i rrisim gjonat edhe ma tepër, ju kujtohet edhe rasti për kulljes ish presidentit Thaçi para shtatoreve të dy fëmijëve të vrapë në një fshat atje afër Pejs pas luftës, edhe kjo edhe rasti pastaj Lipjanit, edhe këto masanej u plasun në për media, ish frizun edhe partit politike, tjera, ish frizun edhe anëmisht e jashtë me kujna do që i duheshin.
Prandaj, mendoj që FSK-ja e ka respektua urdhën që e ka marrë nga nalt, ka veprua si pas atyre urdhërave dhe si pas protokollit. Detajet natyrisht që unë si di se s'kam qenë aty prezent, mirë po në parim jam të sqaru ato mënyra se si veprohet dhe mendoj që ata e kanë kryu detyrën e vetë si duhet. A do të ketë me gjithat ndonjë rekomandim që për herave tjera të mos na përsëritin gjëra të tilla? Unë jam i sigurt që për atë sa njëh punën e vetë pjesëtarët FSK-së, ata nxjerrin mësime gjithmonë nga aktivitetet që i zhvillojnë, qofshin ato ushtrime apo çka do qoftë, po edhe këto ceremoniale, dhe ata kanë me e marë parasysh këtë punë, mirë po kjo ma tepër do tjetë si mësim nxjerrin për politikajt tonë edhe për nivellet vendimarsë. Së të kisaj, faleminderit për kohën. Faleminderit ju. Arton, ka që kishim nga kjo linje drejt për drejt këtu në shtëpin e kolonel Hysen Gecaj, ish ushtarak në pension. E falenderojmë shumë ushtarakun që u ka bërë konak në këto orë të vona për të zhvilluar këtë bisedë, Ahmet. Falenderit shumë, ishte kolegu Ahmet Maholli në temën të cilën e kemi diskutuar e që ka të bëj pra me lajmin për rështimin e FSK-s me rastin e shënimit të përfundimit të 104 vjetorit të luftës parë botërore. Një magazin në lajmet. Vazhdojmë me informacionet të tjera të ditës. Në kryeqytetin austriak po mbahet forumi ekonomik i Vienës, në të cilin kryeministri Albin Kurti ka folur për të arriturat dhe sfidat që e presin Kosovën në aspektin ekonomik. Ai foli rreth temës sigurimi i zhvillimit ekonomik rajonal në një mjedis të pasigurt. Në forum po marrin pjesë lider politik dhe ekonomik nga rajoni dhe Bashkimi Evropian. Në forumin ekonomik të Vienës, kryeministri Albin Kurti vlerësoi se Kosova ka shënuar rritjen më të madhe ekonomike në vitin 2021. Ai u shpreh kënaqur edhe me marrëveshjet e fundit të nënshkruara në samitin e Berlinit. Rritja ekonomike e Kosovës është 10.7% më lartë në rajon dhe më e madhe që nga pas lufta e Kosovës, po ashtu kemi pasur rritje të GDP-s me 4%. Ekonomia e Kosovës është duke u rritur shpejt, për shkak të rëndësisë se demokracia jonë është duke u forcuar. Kemi ardhur më afër tek aspiratat tona demokratike. Jam shumë i kënaqur që kryeministrat e Ballkanit Perëndimor kanë nënshkruar 3 marrëveshje të rëndësishme në Berlin, të cilat shpejt pritet të ratifikohen nga kuvendet e Ballkanit. Kurti bëri thirrje për investimet e huaja në Kosovë, duke prezantuar mundësitë që ofron Kosova për investitorë të huaj dhe planet e qeverisë për investime në infrastrukturë, mjedis dhe në energji të ripërtritshme. Sa i përket energjisë së ripërtritshme, strategjia jonë është që të vazhdojmë me dekarbonizimin dhe të arrisim eficiencën e të mbrojmë konsumatorin. Kemi një strategji shumë ambicioze dhe një agjend që bazohet në deklaratën e Sofjes. Derisa nga 2031, ne do të ndërtojmë 400 MW energji nga era, që është 35% e prodhimit të energjisë në Kosovë. Në këtë forum, Kurti nda me pjesëmarrësit të dhënat e raporteve ndërkombëtare që sipas tij dëshmojnë përmirësimet në luftimin e korrupsionit, sundimin e ligjit dhe lirinë e medias. Lideri i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, gjatë vizitës në Bruksel ka zhvilluar takim edhe me përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Diskutuam për zhvillimet e fundit në pjesën veriore të Kosovës, situatë për të cilën nevojitën veprimet të përgjeshme politike. Emisarit Lajçak i theksova që ndrimin për një marveshje përfundimtare Kosovë-Serbi me njojën reciproke në qendër dhe cila garanton ndërsimin e Kosovës në OKB, ka shkruar Krasniqi në Facebook. A i ka shtuar se integrimi euroatlantik i Kosovës është rruga e vetme për para, për të cilën Partia Demokratike e Kosovës mbetet thellësisht e përkushtuar. E tani është koha për bisedën të ndruar shikues dhe si që unë joftuam në hyret magazines, sonë do të të flasim për vendimin e orëve të fundit të marrë nga prezidentja e Kosovës Vjosa Osmani për caktimin e datës së zgjedhjeve në 4 komunat veriore të vendit. Do të lidhemi e tani përmes rrjetit Skype me politikanin sërb të Kosovës, Slavisha Petković nga Alianca Demokratike Sërbe. Mirëmbrëma, zotri Petković, dhe faleminderit që jeni tek lajmet e fundit. Dobro večer, hvala na pozivu.
Prezidenti Osmani pra e ka caktuar datën e zgjedhjeve për katër komunat në veri të vendit, ato do të mbahen me 18 dhjetor, a është e pranueshme kjo datë për ju si subjekt politik? A nisam siguran da je pravi moment za održavanje izbora na severu, s obzirom na tenzije koje postoje, na sve probleme koje su se desili na severu, izlazak srpske liste, kompletna institucija, izlazak policije, pravosuđe i tako dalje, tako da nisam, mislim u stvari da ovaj moment, dok se ta stvar ne razreši, od ovim tenzijama mislim da nije pametno da je organizuar të mbahen zgjedhjet në veri. Zotri Petković, ajo që përbën shqetësim sa i përket mbajtjes së zgjedhjeve në katër komunat veriore, është se a do të marrin pjesë serbët në këto zgjedhje, apo jo. Cili është mendimi juaj? A presni se do të mbajnë zgjedhjet, a do të ketë pjesëmarrje të serbëve në to? Pa mislim da neće. Që jo, nuk do të ketë. Iako bude, to će biti... Edhe nëse bëhet, vrlo mali broj. Do të dalin një numër shumë i madh, më shumë ose nuk do të ndodhe. Nuk jam e sigurt që dikush guxon të merë pjesë në këto tensione edhe në këtë situatë të marrin pjesë në zgjedhje në veri. Jam të fol për listat serbe. Prej kujt nuk guxon? Kush po i kërcënon ata që nuk guxojnë të marrin pjesë në zgjedhje? Dobro, nije sad stvar samo pretnje. Nuk bëhet fjalë për kërcënime, tani. Oko tablica, shtë... Ka tensione e lidhur me targa, që bëni cirk e lidhur me to. Gati ardhiri të lufta për shkak targave. Kemi dalin nga të gjitha institucionet, krejt faktoreve relevante në veri, do me thanë prokuroria, gjyqësori, policia, nuk jam i sigur të tensione, dikush do të ketë guzim në këtë situat të del me listën e ti në zgjedhje. Nuk po menoj kërcënim konkretisht që dikush me emër e mbjemër, po i kërcënot, do shta ka edhe ajo, nuk e nuk di, nuk jetoj në veri, jetoj në Graçanic, por për shkak situatës gjithë përfshirë se cila po do ndodhë, saj përket targave dhe gjitha tjerave, vështirë që dikush do të ketë guxim të dele në zgjedhjen nga sërbet. Zotri Petković, shka do të provon të mos pjesmarja e sërve në ato zgjedhje dhe si do të funksionon të jeta institucionale atje në rast të bojkotit? Ju them, problemet janë shumë të mëdha, se sa jo në zgjedhjet lokale, është çështja e sigurisë atje, kush e rregullon sigurinë, kush kujdeset për sigurinë e qytetarëve në veri të Kosovës, në këto katër komuna në veri. Tani kemi një pikë pyetje, une akoma nuk kam pa që dikush ka dalë me zgjidhje, as kryeministri Kurti, as lista serbe, as Vučići, as kush nuk është u folë, qëfar do të ndodhë saj përket sigurisë në katër komuna në veri. Mund të ndodhë gjithë qka, kush do tjetë përgjegjës për atë edhe po themë, njëherë do të zgjidhim të probleme tjera dhe atëherë të fim diri të data e zgjidhjeve, kur do tjetë koha klimës politike edhe ndodhit gjithë përfshirë se cilat po ndodhin në këtë moment në veri. Zotri Petković, ju e thatë që është vështirë që të ketë zgjedhje, që të mbajnë zgjedhjet atje, për shkak se nuk ka serbë që guxojnë të dalin në zgjedhje. E vërtetë është që ndikimi i Beogradit në rast të bojkotimit të këtyre zgjedhjeve është i madhë, është i drejtë për drejtë, edhe për shkak të thirrjeve që u vinë direkt ose indirekt nga prezidenti Vučić dhe politika serbe. Por, cili është mendimi juaj? Çka synon Beogradi duke bindur serbët e veriut që të mos marrin pjesë në zgjedhjet në komunat e veriut. Çka synohet me këtë skenar, si pas jush? Menoj që për të gjithë është e qartë që është këthime me rapa, ajo marveshja e mshefër cilën e kanë pasë Vučići dhe thaqe për ndarjën e Kosovës, kjo do të delë sërish në tavolin, vetëm me një skenar tjetër, në me thanë të dalin të gjithë sërbët nga institucionit në veri, menoj që kjo është pytja, bëhet fjalë për këtë,
Menoj që kjo është background të gjithë këtij tregimi. Beogradi u dakordu me Serb nga veri që nuk do të ndodhë ndarja. Atëherë kishmi pas edhe Serb nga jugu. Ma shumë se 70% të Serbve jetojnë në jugën nga Ibri. Ka kishtë qenë shumë e rëndësishme të dalin Serbet nga Kosova jugore, nga institucione. Do me thonë, po këthejmi idejës të vjetër të ndarjes Kosovës. Do me thonë, Serbet në jug nga Ibri të mesin në institucionet Kosovës, jetojnë Kosovë pa morë parasysh, a do tjetë Kosova shteti pavarur, a i pavarur, i varur. Po flisni për një ide e cila ishte dikur të paktën, nëse jo zyrtarisht, ishte temë diskutime në publik dhe thuaj se po ekzistante, pra një mundësi e ndarjes Kosovës, një marveshje që në Kosovë një si ajo për shkëmbimin e teritoreve. Por gjërat kanë ndryshuar, zotri Petković, që tani në Kosovë ka një udhëheqje tjetër politike që ka qenë kategorikisht kundër një ideje të tillë. Kemi në krye të shtetit zonën Osmani dhe kryeministrin zotrin Kurti, të cilët e kanë refuzuar në mënyrë kategorike një mundësi të shkëmbimit territorial ose të ndarjes së Kosovës. Pse po mendoni që është kaq e lehtë që tani të ndodhë një rikthim i kësaj teme në tavolinë dhe a është e menduar mirë nëse ka këtë ide vuçiçi duke pasur parasysh se me kënd ballafaqohet në politikë bërjen e Kosovës? Po, sigurisht që e din. A është politikan i vjetër, a e din me konë balafaqot, unë e di që a udhëhecia politike nga ona shqiptare o shkrejtë ndryshe krahas me atë udhëhecin cila ka dakordu të ndarjen me Vučićin. Edhe kur kush s'ka menu për 70% sërbve në jugë nga Ibri, as kush neve s'na ka pyqë, varë ne dojmë. Problemi i dytë është se të gjitha negociatat janë të bëshefura, ne edhe satë kësoj dite nuk dim për çfarë është negociu. Këto janë arsyet që pse po vim në këtë situatë cila është tani, që dikush do të ketë disa ideja për ndarje, dikush do të nuk ka ndarje, apo krejt, apo asgjë, në fund fare bëhet fjalë për sërbet në jug të Ibrit, neve s'na ka pyetur askush, edhe si jam sërb në veri. Ne insistojmë të gjitha këto vite, ne të jemi pjesë të proceseve e negociusve. Pa marë parasysh nga ana sërbve, apo nga ana të Kosovës, për neve nuk ka qenë e rëndësishme, për neve ka qenë e rëndësishme të jemi në tavolinë dhe të dëgjojmë për çfarë po negociot. Kur kusht po s'funa, s'jemi të vendmje të askujt, të vendoset dialogu me sërb nga Kosova, askush nuk e ka bërë këtë, edhe pse ka ardhur Albin Kurti në pushtet. Përveç listës sërbe, kemi kontakte me Serbis, cila është dora zgjatore e Serbis. Në me thonë, një rrethi vogull po mundohet me zgjithë këto. Edhe nga në shqiptare, edhe nga në sërbe, për atë është e papranueshme. Zotri Petković, si që përmendet edhe ju, jo vetëm në 4 komunat veriore, sërbët kanë lëshuar institucionet, ata janë larguar edhe nga policia, kuvendi, gjykatat, doganat dhe institucionet e tjera. Si i keni pa këto veprimet sërbëve të Kosovës të cilët janë larguar para disa ditëve nga institucionet e Kosovës? Ata kanë braktisur. Unë kam një digresion tjetër për juve. Pasi dëgjojnë, do të dakordohen, do të kthehet lista sërbe. Në këtë mandat nuk mund të kthehet ma lista sërbe, pas zgjedhje nuk mund të kthehet mrapa. Do të kemi zgjedhje parlamentare. Policët nuk mund të kthehen në vendet pune pa konkurse. Nëse dëshironi ti theni ligjet, atëherë mundeni me bëhet dhe këta. Prokuroria, po ashtu edhe gjyqësori, pa konkurs nuk mund të kthehen, pa verifikime, pa procedura të mdhaja, nuk mund të kthehen në puna. Në këtë moment e kemi një situatë shizofrene. Në jug të Ibrit i keni 6 komunat cilat funksionojnë pa varëra pa komunat veriu. E keni pak nëci të sërbëve dhe në jug të Ibrit. Pse ka pak nëci të ty në sërbë? E është edhe me qeverinë në Prishtinë, po edhe me listën sërbë dhe me Vučićin në Beograd. Kemi pak nëci komplet nga udhëhecia
edhe në Kosovë, edhe kush është judhëheqë, do me thonë negociatat me Serbisë dhe Kosovës, do me thonë nga Serbetin nga Jugu. Nuk po dinë çfarë rezultati do tjetë, askush nga Vučići edhe Kurti nuk e din çfarë përfundimi. Sigurisht ata janë më të mençur se ne dhe janë të di çfarë duke bërë. Me që përmendet zgjedhjet nacionale parlamentare, në fakt për shkak të daljes së deputetëve të listës serbe, zotri Petković, subjekti juaj politik në zgjedhjet e fundit nacionale ka garuar me 5 kandidatë për deputet. Ligjërisht, pas dorëheqjes së deputetëve të listës serbe, rrugët duhet të ndiqen kështu. Kandidatët të tjerë, të cilët janë kandidat për deputet nga lista serbe, që janë 10 të tjerë, pasi që lista serbe i kishte 20 në total gjatë këtyre zgjedhjeve, do të kenë mundësi, do të ofrohet shansa që me që janë vend të garantuara të mund të bëhen deputet të kuvendit të Kosovës. Nëse dhe ata refuzojnë, është rradha për partit politike të tjera dhe për deputetet e tjerë nga komunitetit serbe. Në këtë mes, bëni pjesë edhe ju, subjekti ju e politik, por edhe ju personalisht. A jeni i gatshëm të bëheni deputet i kuvendit të Kosovës nëse shterën këtu mundësi dhe vi koha radha për ju? Edhe këtu e kemi një situatë nëse edhe këta japin dorëheqje, në radhe jemi në 8. Ne kemi 10 vende, po kandidate kemi vetëm 8. Edhe aty gjykata kushtetuese duhet të deklarohet çfarë do të bëjmë për 2 vende poshtë, se nuk mund të funksionon me 2 deputet më pak. Sa i përket pjesëmarrjes listës timat, pranojmë të hyjmë parlament. Do të kemi kushtet të caktuara dhe bisedime serioze. A do të jemi vetëm ikeban, lule në parlament, apo do të pranohemi në kapacitetet plota? Pse po ju them, për 13 vite ne nuk kemi rezultate reale të gjitha zgjedhjeve, sepse në të gjitha zgjedhjet i ka vjedhë lista serbe, dini edhe ju mediat, edhe i din ambasadoret, edhe qeveria në Prishtinë, edhe Vučićin Beograd, të gjithë din. Kështu si asgjë nuk është reale, a do të pranoja unë? Sigurisht do të pranoja me kushtet të caktuara. Nëse nuk jemi, nëse punojmë kapacitete plote dhe të jemi pjesë e procesit negociues si komunitet serb, cila është mënyrë direkte interesuar për negociata në Bruxelles, në kushtet caktuara sigurisht do ta pranoja. Kushti juaj njëra nga kushtet, nëse keni të tjera do të donim të na i thonit, por kushti juaj nëse kuptuam drejt është që njëri nga kushtet është që të bëheni pjesë e ekipit negociator në kuadrë të procesit dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, për të pranuar që të bëheni deputet. Ashtu është. Njën nga kushtet, është kushti esencial, nëse ky që mënyrë direkte, nëse i shojmë të gjitha negociatat, gjitha marveshët nga viti 2013, të i shojmë njëherë të gjitha marveshët, edhe të jemi akter direkt të gjitha negociatave në të arshme në Bruxelles apo në Washington, pa marë parasysh, do të mendonim edhe sigurisht do të pranonim njim. Në kodë të njo, ne nuk dëshiron të jemi ikebana në parlament, vetëm sa me thonë që kemi sërbë në parlament. Mua nuk shkon në menjë, une jam që 20 vjetë, une nuk kam hyjtje në politikë, dikush që nuk i kuptonë proceset politike. Nëse dojmë të jemi deputet, jemi akter direkt për të gjitha çështjet në të armën saj për Zotri Petković, a ka interesim të politikanëve të tjerë sërbë që nuk janë pjesë e listës sërbe që të bëhen deputet të kuvendit të Kosovës, apo ata ndihen të friksuar që të ndërmarin një hap të tilë? Nuk dim, besem, nëjë, besoni, unë një asihere si më bajt qëfar me në antikosh, unë e di në politikë. Jetoj në Graçanic, 20 vjetë jam politik, unë asë njëherë nuk jem kujdes për ato qëfar të kushë menon, unë e tani nuk di për subjekte politike, sepse unë besim vetëm lista ime, edhe lista e Rashiqit, do me thonë partje Rashiqit, sajtë nuk ka pasë mundësi. Shumë për ju thamë, unë e po flasë në emrin tim edhe në emrin të listës ime. Po, ka edhe, po zotri Drashe, që ka edhe politikanë të tjere, të cilët janë
që po thoni jo me përqëndrem edhe në vend banim, po në aktivitete politike në pjesën jugore, në komunat jugore me shumicë serbe, a ka pasur ose a pritë të ketë ndonjë takim, ndonjë bashkërëndim me sjush dhe përfaqësuesve tjerë politik të serbëve për të diskutuar që të bëhen e qoftë nevojshme bashkë për t'i përgjigjur një ofertë, një ftese të qeverisë së Kosovës që të bëhen një pjesë e parlamentit gjithnjë, duke pasur parasysh shterjen e të gjitha hapësirave ligjore sa i përket listës serbe që ka edhe 10 kandidat pasues pas tyre që kanë dhënë dorëheqje. Do të shohim nëse vim deri te situata që edhe këta nën antarë të listës serbe në mënyrë zyrtare e praktikojnë në parlamentin, edhe nëse marrim ftesë nga Komisioni Qendror Zgjedhor, ti marrim vendet e tyre, sigurisht që do të kemi takime edhe të bisedojmë edhe të shohim cila është më e mirë në këtë situatë bëhet. Kështu si ne nuk e kemi problemin e komunikimit. Zotri Petković, e dini që krejt këto zhvillime kanë ardhur për shkak të një vendimi të qeverisë për nisjen e zbatimit në faza për konvertimin e targave ilegale. Si e keni pa ju këtë vendim dhe krejt këto zhvillime të ditëve dhe javës fundit, nëse mund themi që pëndodhin në veri të vendit? Ja vas molim, ako možete samo još jednom ponovite pitanje, samo da prevod bude čist, jer imam smetnje u vezi. Ka gabim në, ka pengesa në lidhje, vetëm edhe një herë. Do të përsërisim pyetjen edhe një herë, pas që nuk ka dëgjuar. Krejt këto zhvillime, zotëri Petković, kanë ardhur për shkak të një vendimi të qeverisë së Kosovës për të nisur zbatimin e vendimit për targa në faza. Si e keni pa ju vendimin e qeverisë, por edhe krejt zhvillimet e ditëve të fundit në veri të vendit? Može samo prevodioc, ja vas molim, samo prevodioc, da čujem samo prevodioc. Samo još jednom. Edhe njerë pytjen. Krej këto zhvillime, zotri Petković? Samo prevodioc. Si e keni pa vendimin e qeverisë për zbatimin e marveshjes për targat në faza, sepse si rjedhoj e këti vendimit të qeverisë kanë ardhur edhe zhvillimet e fundit në veri të vendit? Si dukut ka probleme, nuk përna dëgjanë? Tani po me gjasë. Unë e mendoj që qeveria është ngutur nëse kthehemi mbrapa viteve 80-90. Ne kemi pas situatën e ngjashme me Milosevic, cili nuk ka pas dëgjim për nevojat e shqiptarëve atëherë në Kosovë, edhe kemi pa ku kemi përfunduar. Po ma kujton atë situatë në atë kohë. Nuk ka pas nevoj të ngritë intencionet për shkak targave. Unë e mendoj që është absurde, për mua është madje absurde. Besoj që është nxituar për ndrimin e tabelave, edhe për, do me thonë, dëshkimet, me shqiptimin e gjobave. Tash të gjithë për e presim në senin në torin, që fa do të ndodhë, do me thonë, kur filojmë me dëshkime, me pagesa në dëshkime, mendoj që nuk është dashër qeveria Kosovës të ngritë tensione. Unë mendoj që është vendim i nxituar. Ju mund të cilësoni, zoti Petković, si vendim të nxituar, por qeveria arsyetimin e ka të qartë që bëhet fjalë për zbatimin e ligjshmërisë rendit në gjithë territorin e Kosovës dhe përfundimin e funksionimit të atyre targave, të cilat i takojnë një kohë shumë të errët për shqiptarët, kohës Miloševićit që përmendet pak më parë, ani pse nuk e di nëse kjo analogjia ose krahasimi i kësaj kohe me atë është e qëndrueshme, pasi që këtu bëhet fjalë për vendosje të rendit dhe ligjit, derisa ajo ishte një kohë tjetër që bëhet fjalë për një situatë ku shqiptarët nuk, jo që guxonin të kërkonin, jo që kishin të drejta, por as që guxonin të kërkonin për shkak të okupimin cilin ndodheshin. Mirë, pikërisht atë ju thash, kur juve diçka nuk ju pëlqen,
Nëse ju mendoni që dikush është tu bë diçka që s'ju pëlqen, nuk duhet të bëni ashtu në mënyrë si që e keni përjetuar. Për atë e ngrihi për paralelën. Çfarë do të jetë ligji? Ligji është edhe me kanë më i keq që duhet të zbatohet. Ne kemi mos marrveshje. A ka lidhje me, do me thonë, në nëshkrimi, a ka qenë në marveshjen 2013, Elisa Sirbe thot, një, Palja Kosovare thot, tjetërën, po vime, deri, populli po konfuzohet me këto gjëra. Sot e kësaj dite, nuk e dim qëfar shkruan marveshje lidhur për levizin e lirë. Për mua është krejt e parënsishme qëfar targa ka një vetur. Pse? Nuk është që kemi zgjidh të gjitha problemet edhe në kanë mbetur vetëm targat. Nësi kemi zgjidh të gjitha problemet, atëherë të zgjidhim edhe targat. Jemi larkë që kemi zgjidh të gjitha problemet. Më kuptoni, besoj që u pa problematik te e madhe targave, ka ardhur që atëri që ka ardhur, kemi një kriz, ku mund të shkoj kjo kriz, edhe sa mund të qëndroj kjo kriz. Është pa përgjegjësi politike. Unë e po ju flasi politika 20 vjeçar. Si cili pushtetar duhet të kujdeset për sigurinë dhe për paqe. Nuk duhet të kontriboj që tensionet shkojnë aq të lartë dhe askush nuk mund t'ja shef fundit. Nëse dikush tani mund të t'ju thotë ku është fundi kësaj këtij tregimi, po, vetëm ju njëni. Zotri Petković, ju vetë me çfarë lloj targa qarkulloni? Çfarë lloj targa të automjetit posedoni me cilat qarkulloni nëpër rrugët e Kosovës? E kam për momentin e veturën me targat Beogradit. A keni menduar t'i ndroni ato, t'i konvertoni në ato që shihen si legale në Kosovë? Tani sërish po ju them, si pas kushtetutës kemi drejtën në do me thonë në dokumente dy fyshta, nuk ka pas kontest tabelat të Beogradit, kemë pas edhe me tabela të Kosovës edhe me kësë dhe me rëkësë, për momentin e ka me targat Beogradit. Pse është probleme e pas me targat Beogradit? Zoti Petković, edhe pak të kjo çështje e Alisë Serbe dhe kthimit të mundshëm në institucione që ju e thatë më herët se nuk mund të ndodhë kthimi pa u përfillur aspektet ligjore, bile përmendet edhe zgjedhjet parlamentare si opsion në mënyrë që të plotësohet ky vakum i lënë për vend të garantuara nga lista serbe. Por për kthimin e institucione këto mundësi nuk janë përmendur. Beogradi dhe lista serbe kanë dy kushte. Tërheqjen e qeverisë së Kosovës nga vendimi për targa dhe nisjen e krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. A mendoni që këto janë kushte për të mos u kthyer në institucionet e Kosovës, pasi që qëndrimi i qeverisë së Kosovës për këto dy tema dihet? As nuk tërhiqet nga vendimi për targat, dhe as nuk e bën asociacionin siç kërkon Beogradi në këtë rast, por ka një vendim të gjykatës kushtetuese që shërben si bazë për ta krijuar këtë mekanizëm. Do t'ju përgjigjem kështu për mrapsht. E fundit ke çështja për kushtetut, ju them dy gjëra. Kur bëhet fjalë për marrëveshje ndërkombëtare, do të thonë më të mëdhaj për ligjet e një shteti në këtë rast. Në moment kur Hashim Thaçi e ka dhe në shkrua për asociacionin për komunat sërbe, dhe me thonë me autoritet ekzekutiv, atërë dhe kuvendi Kosovës e ka votuar me shumicën, ashtu si që është në shkruar. Kjo është çështje ligjore. Nëse shkojmë ashtu, në kushtetutën e Serbisë, Kosova është pjesë e Serbisë. Nuk mund të shkojmë negociata nëse vetëm thiremi për kushtetut. Një kushtetut thot një, tjetra thot të tjetër. Une nuk jo madhuru së tjune gjërave. Në negociata do t'jeni fleksibil. Nuk mund të kërkoni gjithë shka dhe të hupni gjithë shka. Letë ju mbetet negociatorve. Une nuk jom në situatë të negociaj. Do t'ju them edhe një gjë tani saj përket
Nëse keni vrejtur për asociacionin e komunave serbe, flet vetëm lista serbe dhe Vučići. Une nuk jam e sigur që keni dëgjuar nga përvasusë serbe në Kosovë që jemi adhurus të, do të thonë, asociacionit e komunave serbe. Kështu si... Sigurisht do t'ju kujtohet, nuk më kujtohet që dikush tjetur a kom përmendur une do njëherë. As njëherë s'jom deklaruar as për apo kundër, vetëm nga një arsye se une nuk kuptoj çka edhe nuk di çfarë është negociator, çka është do me thonë asociacioni komunave serbe. Kështu une nuk do të lidhem vetëm për atë, a është vendimi gjykatës kushtetuese apo gjykatës kushtetuese serbe. Do me thonë, nuk do të ekziston edhe si pas kushtetuese Serbisë, do me thonë, asociacioni komunave serbe, apo komunave të tjera. Apo shkojmë, edhe atëherë po vim deri te kushtetuta e Kosovës, cila nuk e pranon, edhe tash po flasin, cila kushtetutë është më e vjetër, e Serbisë apo e Kosovës, a është rezoluta 1244, apo vendimet e Lajçakut, apo të Borelit. Kështu si kemi një konfuzion, nuk jom adhurusi kësaj, sa i përket asociacionit komunave serbe, ato flasin vetëm Serbska lista edhe Vučići, as ta kanë konsultuar, as nuk e kemi pranuar. Zotri Petković, me që e përmendët kushtetutën e Kosovës, është fakt që marrëveshjet ndërkombëtare janë ligjërisht të obligueshme dhe ato duhet të zbatoj se cili shtetë që i nënshkruan, por një vërtet tjetër është që në kuadrë të këtyre bisedime dhe marrëveshjeve të nënshkruara, ka edhe një dakordim në Bruksel që për asociacionin të vendos për liqëshmërin, për kushtetueshmërin e këti institucioni që është i paraparë me marveshje të kriot, ka një dakordim që të vendos gjykata kushtetuese. Dhe e dini që gjykata kushtetuese ka vendosur që në plotnin e ti marveshja për asociacionin në 23 nene bije në kundështim me kushtetutën e Republikës Kosovës, gjë që pavarësisht që është marrëveshje ndërkombëtare e bën të pamundshme që të krijohet siç e kërkon Beogradi në këtë rast siç e parashë marrëveshja fillestare. Mendimi juaj me që po thani që po flet vetëm lista serbe dhe nuk po dëgjoheni, nuk po merret mendimi juaj për këtë temë. Cili është mendimi juaj për asociacionin? Thash më heret, ne dim vetëm titullin, do me thonë asociacioni komunave serbe, edhe që po flitet vetëm për kompetencat, as kush s'na ka spjeguar, çfarë kjo kupton për komunitetin serb, çfarë do të bëhet më mirë në aspektin të sigurisë ekonomike dhe çdo aspekt tjetër, apo vetëm po flasim veç për një floskull cila është asociacioni komunave serbe, sepse s'po dim çfarë tjetër të flasin. Edhe aty kemi ngecur. Jo ne. Jo ne, po negociatorët, sepse nëse kushtetuta Kosovës në thotë 23 pika apo nene në dokumentin për asociacionin Serbe, atëherë Serbia kam ju thonë as pavarësia e Kosovës nuk është si pas kushtetutës e Serbisë. Edhe atëherë për çfarë po negociojnë? Negociatat banë për të akurtohen gjërat. Ne në këtë moment jemi askon me negociata, edhe fështirë që të të vazhdojnë të negociatat për kitës si për këto situata. Shqim ne Unioni Evropian është garantu si qdo në shkrimi, mirë pos ka instrument të bind palit të respektojnë ato që varë kanë në nënshkruat. Ta është pas 13 vite, povim situatë gjithë qa që a kemi nënshkruat mos të respektojnë. Kështu nuk mund të sileni. Mirë, Zotri Petković, ne ka që kishim hapsir për këtë bised televizive që e bom sonte të bashk, lidhur me zhvillimet në veri, por edhe zgjedhjet e reja që do të mba në 4 komunat në veri të vendit. Ju falendrojmë shumë që ishit me RTK-n dhe shikuesit e lajmeve të fundit. Natën e mirë. Vazhdojmë tutje magazinën me informacionet e tjera. Përpjekjet ndërkombëtare për gjetur zgjidhje nëpërmjet dy palëve janë shtuar sidomos ditët e fundit, kur dihet se më pak se 10 ditë kanë mbetur deri në hyrjen në fuqi të masës së gjobitjes për të gjithë shoferët që çarkullojnë me targa ilegale.
RTK-ja dhe sot ka qëndruar përgjatë rrugëve të Veriut dhe u sjell kronikën në vazhdim. Flamuj të shumt, mbishkrime në përrrugë, nacionalizëm i theksuar. Kjo është përshtypja e gazetarit francez nga Paris i cili për herë të pare ka vizituar Mitrovicën e Veriut. Helios Molina tashmë është në DNI për gjendjen e përtashme në këtë pjesë të Republikës dhe veprimeve të sërbëve të kësajane. Ndonë se situata është e qetë, a e thotë se ndjen një lloj tensioni. So we can see some feeling. Ne mund të ndjejmë tension, shumë flamuj kudo në këtë pjesë serbe, asgjë të keqe në përrrugë. Shumë qetë për momentin sepse nuk e di për më vonë. Të dy pjesët e qytetit ndoshta një ditë do të bashkohen, pa kufi, pa nacionalizëm. Me presion direkt të Serbisë, të gjithë serbët që punonin në veri braktisin institucionet e Kosovës, ndonë se situata aktualisht është e qetë, zëvendës kryesuesi në kuvendin komunal në Mitrovicën e Veriut, shpreson në gjetjen e një zgjidhjeje para datës 21. Shpresoj që para 21-it të arrijet, po intimisht edhe ndoshta edhe marrëveshja përfundimtarëve gjithë përfshirëse e cila do të sjellë normalitet. Shpesh them edhe kushtimisht flas që veriu i Kosovës është i rëndum, ndër vite ka qenë i traumatizuar dhe është ardhur koha që t'i kthejmë normalitetin. Por për gjithë këtë situatë, gazetari serb mendon se nuk është problemi te vendimi i qeverisë së Kosovës për konvertimin e targave ilegale serbe në RKS, por te plani franco-gjermani marrëveshjes ndërmjet dy vendeve. Ai plani është kuptueshëm për Beogradi zyrtar që është i refuzuar sepse në plan Kosova është trajtuar si shtet i pavarur. Për Beogradin tash për tash ajo nuk është pranueshme. Por vjen koha, ndoket që Beogradi vitet e fundit e ka qu dorë pi Kosovës. Ndërkohë sipas vendimit të qeverisë nga 21 nëntori deri me 21 janar, pronarët që kanë akuma makina me targa ilegale serbe në Kosovë do të gjobiten me nga 150 euro. Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka deklaruar se më shqetësim të thellë po i përcjell raportimet për ndërhyrjet flagrante në rastin e njohur Perezovica. Hetimet që po zhvillohen në kuadër të këtij rasti, sipas Haxhiut, janë ndër më të rëndësishmet në luftën kundër korrupsionit që nga shpallja e pavarësisë. Pavarësisht parimit të prezumimit të papajësisë, çdo dyshim i arsyeshëm për ndërhyrje në procesin hetimor nga ana e personit zyrtar duhet të hetohet jo vetëm si shkelje disiplinore, por edhe si vepër penale. Keshpërdorimi i detyrës zyrtare dhe ushtrimi i indikimit për të penguar proceset hetimore përbëjnë një kancer në sistemin tonë të drejtësisë, një kancer të cilit duhet të gjithë së bashku t'i japim fund dhe atë sa më shpejt, ka shkruar ministria Haxhiu në Facebook. Të ndërruar shikues, këto ishin të gjitha materialet që redaksia e lajmeve të fundit ka përgatitur për edicionin e sontëm. Faleminderit që ishit me ne. Ne shihemi sërish nesër mbrëmje nga ora 22:30 me lajmet e fundit. Natën e mirë.